falemi. Po janë me katë nuset. Dhe përveç tjerave, mamaq, le të themi që ti ose e ke hapur dhe rezim gjë ose ke ndërmend ta hapësh. Një biznes tonë i deri, që në fakt nuk është gjë tjetër se një agjenci martesore, që ti e quan lidhjeserioze.al.com. .com, më fal. Lidhjeserioze.com. Nuk do flasim sonte për këtë. Po mirë. Ose do më thuash, ose do futesh ai batutë herpasere. Unë në fakt sonte mamaqin e kam ftuar.